A bën nga tresa, pa e këtë punë e ka. A e ka punë me bën nga tresa. Nga se realisht, Zotit Gjellegjeran e kep të gjitha mekanizmet e mjaftushum për me e në poshtë djallë, në kep mundësit. Fushata ti është që neve, për shambull, të nashkëput nga Zotit, duke nashkëput nga Zotit, nashkëput nga vetvetja dhe nga njëri tjetëri. Nga tresa dhe ndarja, nga tresa në raport me Zotin, nga tresa në raport me vetveten, nga tresa në raport me njëri tjetër. Ekziston, të më thonë, për shumë arsye. Nuk ka mundësi, të më thonë, të njihet niveli i gatishmërisë së njeriu për qenë i mirë nëse nuk ka rezistencë. Për shembull, nëse nuk ka të varfër në botë, kërkon, të gjithë janë të pasur. Si mund të adim, për shembull, a jemi bujar dhe kemi bujar? Si mund të adim, për shembull, si mund të adim se sa jemi të gatshëm të bëjmë diçka të mirë? Për shembull, si kurse pam, tek fillim tek termeti. Për shembull, aty na kemi qartë tash, se ne duhemi, ne jemi një. Don, na u dha mundësi e mu dëshmu, ne po dëshmuhemi. Si kurse gjatë tragjisë tonë që kemi pasë vitin në të nënë luftë, shqiptarët për te kufirin e kanë dëshmu se ndarja 50 qare me kufi artificial të dhëndshëm në sisteme moniste të padrejta, realisht nuk e kanë qërënjusë nga zemër e unë për kushtimin tonë dhe njëtetit. Atë ndjenë në vlazërisë nuk e kanë qërënjusë. Mirë po, këto sprova tjashtë me qesim pakët. Andaj, kur djallin atë sytë për bëkeq dhe ne i përgjigjemi ati me besim Zotin, ne e dëshmojmë dëshurin dhe e latë manuar dhe e meritojmë atë dëshurin. A i dëshurin dhe i Zotit nuk mund të qitet në pa së fërkim. Absolutisht, si kurse dhe në këtë botë. Për shambull, ne në shoqnia, për shambull, ose qka do qoftë, qifti bashkëtor, për shambull, ata mund të përnojnë se duen shumë kur jenë mirëqenje. Mirë, po për shambull, dashuria treguat sinqert, kur smuret gruja dhe burë është në gjendje, mirët gati vërdimisht. A është shkaktari nga tresave në tokë, djali? Po duhet të thënë fillimisht, këtë du në kuptu. Djali nuk duhet shikuar si pengesë. Por duhet shikuar si një mundësi që ai kur na ngacmon neve, ne përgjigjemi si duhet. Kjo është e para. E dyta, a bën gatresa pa i këtë punë ka? A e ka punë me bën gatresa? Nga se realisht, Zotit Gjellegjeran e kep të gjitha mekanizmet e mjaftushum për me e në poshtë djallë, në kep mundësit. Mirë po, tashmë ne, a do t'i injerojmë fuqit tona, mundësit tona, mekanizmat mbrojtës tonë, dhe do të rështojmë i karshi cytëve të ti, është përgjit e jona. Kjo është përgjigja ndaj tij është e jona. Ne do të mirë po a ka mundësi njeriu me mposh gjallën ka mundësi shumë lehtë. Se Allah e ka logjikën, e ka parsyen dhe betejën me djallin nuk është në çdo fushë tjetër. Për shembull, nuk luftoj me djallin, nuk ka luftë me djallin për shembull në aspektin ekonomik kush bëhet më i pasur. Pra, këtu s'është betejë me ta. Nuk është betejë me ta për shembull kush po zoton territor më tepër për shembull. E kush betejë me djallin? Betejë është vlera tona. Ai dëshon që ne mos të veprojmë bas të vlerave tona, mos të duam shpirtërore. Po, vlerave shpirtërore, padyshim po. Ai nuk don, ai për shembull, ai fushata ti është që neve për shembull të na shkput nga Zoti, duke na shkput nga Zoti, të na shkput nga vetvetja dhe nga njëri tjetri. Nga tresa dhe ndarja, nga tresa në raport me Zotin, nga tresa në raport me vetveten, nga tresa në raport me njëri tjetrin. Dhe nëse ne reagojmë me vlerat tona, me logjikën tonë, me arsyen tonë, është përgjë më e duhur për ta mposhtë djallin. E kush e ka kriju djallin? Djalli është, jo vetë djalli, çdo gjë që është e krijuar, Zoti është krijuar se ti. Zoti është krijuar se ti. Atë pse ka kriju që me manipulu me njerëz? Jo me manipulu, më thash, njerëzit e lejojnë manipulimin. Jo që Zoti ka krijuar. Është edhe kjo ndoshta sprov për njerëzit? Po dyshim. Mirë po. Për këtë arsye ka kriju. Kusht esenca kësaj për ta kuptuar më drejt. Djalli është djall, ka punën vetë, mbrapsht. Mirë po, çose ju konstruktive dhe pozitive ndaj ekzistimit të tij, na jap mundësi ideale për të bërë mirë. Për të bërë mirë dhe për të dalluar nga keqbërësit. Tash para më në për shembull, në shkollë, pra po i kthejmë shkollës. Dikush mungon vazhdimisht i pazallshëm, vjen pa libra, dikush edhe smut vjen në shkollë. Edhe mëson, edhe në fund arsimtari thotë, "A din çka? Po më dhimën e miu përvem. Këtë jeni të kaluam." Do të gëzohet shumë ai i pazallshëm. Se realisht është përbly mungesa e zëti. Mirë po, këj mire, da të ndinë keqaret madhe, pse nuk më dha mundësia më u dëshmu si jem i mirë. Nuk më dha mundësia më u dëshmu.
Unë dua provim që të dëshmohem. Dhe zakonisht e dije në shkollë, për shembull, kur arsimtari lajmëron të një provim, në zonës që, të më thonë, realisht, kur dhe që t'ja bon provimin ata kanë vretje, kërkoni me shty, kërkoni me... Në zonës dhe zëllëshmë, ishën të gatshëm gjithë me bo provim. Pse? Se zëllëshmëria del në shesh kështu. Dhe vlera do një shesh në ngacimim, në provokim, në fërkim. Në thashtë edhe ma jërët, po të mos ishte, për shambull, po të mos ishte e keqja, si këna me di vlerën e të mirës, ose kushimit mirë, realisht, apëton.